prej pyetjeve të shumë përsëritura këto ditë është pyetja mbi gratë gjithdënëse. A lejohet që ta gjërojnë? Po. A duhet që ta gjërojnë? Jo. Lejohet që ta gjërojnë? Pra, nëse një grua gjithdënëse agjëron, vlen agjërimi i saj? Po. Po mirë, kur jep gjithë fëmijës, a i prishet agjërimi? Jo, fëmijës po, i prishet bebit. I prishet agjërimi bebit. Po jo, gruas, nuk ka lidhje me femër që jep gjithë. A duhet që ta agjëroj? Jo. Që do thotë, nëse gruaja që jep gjithë, e shef të arsyeshme se duke dhënë gjithë fëmijës, mund të dëmtoj shnetin e saj, duke qenë agjërushëm. Ose duke dhënë gjithë fëmijës, duke qenë agjërushëm, mund paksohet qumshti, mund të ketë probleme me qumshtin, etj. Themi në këtë rast ka lehtësim prej Zotit që mos të agjërojë.